Rëshqitja e një masivi shkëmbor në afërsi të fshatit Mamël ka bërë që të bllokohet krejtësisht rruga Elbasan-Tiranë nga tuneli i Krabës. Qarkullimi i automjeteve për në Tiranë është devijuar nga rruga e vjetër e Krabës ose nga Durrësi. Mjetet e firmës së rrugës po punojnë për pastrimin dhe hapjen e saj. Por masa e shkëmbit dhe e gurve është e madhe, çfarë nënkupton se ky proces do të zgjas disa orë. Ndërkohë vazhdon qarkullimi i automjeteve në sensin e kundërt Tiranë-Elbasan. Por drejtuesit duhet të kenë kujdes në këtë vend, megjithëse aty qëndron vazhdimisht një patrulle policisë. Mendohet se shkak i rëshqitjes kanë qenë rreshtjet e ditëve të fundit dhe uret nëntokësore. Gjithsesi firma ndërtuese duhet të kishte parashikuar punime inxhinierike, pasi edhe herë të tjera përgjatë kësaj autostrade kanë ndodhur rëshqitje të frikshme të masave shkëmbore.